Sa të gjitha me kohë njuvish me ty, po edhe me një super mësafir për një super ngjarje. Rën Roma është këtu me neve dhe do të flasim për festivalin e babalarve. Mirë mëngjes, Rën. Mirë mëngjes edhe kjo fjalia e famshme, faleminderit shumë për ftesën. Normalisht. Mirë se gjeta në këtë. Nuk e vazhdojmë bisedën pa na falendëruar. Tu po nuk u falendëruar që këtë ale jashtë. Pa ditën e mirë. Që që njëse ditën, që kjo matë të qysh pak se interesant, apritove më artë? Mirë me të mirë pak pritova se shi edhe se prita që ka me konë që ka shi madhë, po erdha në rrugët alternative dhe klan Kosovës për mos me u vënu edhe shumë nice. Po, shi do tjetë me neve, por po besohet që do të përbisohet nga java arshme, kur është edhe festivali. Qfar festivali është? Festivali babalarve. Festivali babalarve, si do mos mase për motin, mase për mene, jëmë shumë ikzu shumë se pesha edhe pepresëm djelë në Prizren, Marash të djelën, prej orës 12. Kena me organizu edicionin e 4 të festivalit babalarve, tash është viti 4 që po organizojmë. Edhe qëllimi kryesor është me iftu babalart edhe me undje ata të shlir edhe me dit ata rëndësin në rritjen e fëmijëve tyne. Sa është e rëndësishme për fëmijët me pa babën të inkuadrum në familje dhe në rritjen edhe zhvillimin e fëmijës. Kena me pas aktivitet e dikën prej orës 12 deri në ora 6 edhe muzika. Edhe se kriva interim. Nuk po duhet pyet pse i babalarve, se veç i babalarve, se duhet me kone edhe një festival i babalarve. Është okej. Po, është edicioni i 4-t. Edhe a mundesh më tregu, domthon, ai je konte pjesëmarrës prej organizimit të parë, kështu kur ka qenë klubi Bonubur, prej idejës. Apo na tregon? Jo, hallo, okej. Sa sonë jam, sa ta. Çish më na mua inkurvorun këtë festival. Mi përkra babalarë të tjerë, mi tirë shok, që jëmë babalarë dhe mi thonë, ajde, po pekallojmë një ditë qëto. Qysh ka fillu idea fillestare dhe qysh ka evolu këtu 4 vite, a është normalizu pak, se më fillim, kujtohet të kemi përcjellë në klan prej fillimit, kër është buater, ka qeni farloj senzacioni, po për të 4-të në herë, pak është normalizu kjo. Me thonë drejtën, jëmë kam pjesë e idejës prej fillimit, edhe vitin e parë na ka ardhur si ide festivalin e babalarve me shënu ditën e babalarve që është e djelja e tretë çdo qershori. Edhe na erdhi si ide me një herë mas pandemis, gjatë pandemis të punu online edhe të menu se çka po vjen kur largohemi prej karantinës, edhe tham për organizojnë një festival të babalarve ku kam e pas shumë aktivitete. Edhe vitin e parë patëm me këto sankcionet prej qeveris në atë kohë që nuk guzoj shumë me mledhë shumë veta, edhe i patëm fëtu 10 familje në një qender ku ka loja për fëmijë edhe organizum një farloj festivali ku fëmijët bashkë me prindët e tyre bashkarisht luajshin me loja edhe u mënojshin me i ftu babalart që është normale edhe baba me lumë me fëmijët e tyre, apo është normale, nuk është ajo. Është esenciale, në fakt që ti je prind, je nonë ose babi je prind dhe ki rolin e njëjtë, varësisht sa ti don me kon aktiv në atë rol tonë prindror. Tek është natë atësin pozitive më mundu sa më shumë. Edhe me njerë mas vitit por në edicionin e dytë u gëzum që jena tash pa na e farë. Pa restriksione, po, pandalisa. Ju u gëzut për babalart, a u gëzun? Edhe na u gëzum për dhe babalart, u gëzum për shkak se na ju ofrum në vitin e dytë me 13 aktivitete në qendër të Prishtinës edhe ke festivali kogja i madhë. E pom që viti i dytë shkoj shumë mirë edhe tham, okej, që ke festival, për që ditë ndërkomtare ka me ushënu gjithë vetë. Në qëfar dëlloj mënyre që mënëm, edhe nëse s'kina përkroje, në ashtë ta ka njerë edhe për donatorve, kina me mënu me dhonë maksimumin. Po, fatmirësisht, prej 13 aktivitetet, reflektum pak si ekip, edhe thamë që ma mirë me i bo një 6 aktivitete, me konë ma të kontrolushme, edhe me konë shumë ma që me dërgu një mesaj në verën e verë. Ma shumë dikem. Edhe tash vitin e 3, tash edhe vitin e 4, tjenë vetëm 6 aktivitete, u vëzdu numri i aktiviteteve, po thjesht aktivitetet që i bojna, mënu me maksimumin me dhonë që kushdo që merë pjesë në festival, kur këthejët e shpija me pos një kujtim që kam i met për gjatë, po se lojna mi met për gjatë, se me njerë mas një vit e organizojnë aprap. E po, qysh është aktivitetet, qëfar aktivitetet dhe kush merë pjesë, dhe me thona festival, zakonisht asocian me muzika, apo me një set veprimtari, qëfar veprimtari ka më mojtë?
Po du qëtu me lidh një pytje prej babit edhe momit tem. Ja, me një dje hish ma largë me vetën, a më në me ordhe dhe në am Prizren. A përdi në është ndalushme, i thash nuk është ndalushme, i nuk mirëse ordhen. Kush dënë më në me marë pjesë në festival, prej orës 12 ka me fillu regjistrimi i pjesë marzve, familjet më në me ordhe më regjistru, nuk kanë me pas nevoj me pagu as bilet, as kur gjë, thjesht dhe kanë mi marë dhe shirita të dorës më identifiku kush e pjesë e festivalit. Pa. Edhe prej orës 12 dhe i nora 4, i kena 4 aktivitetet që kanë me ndodhë prej Arte dhe Zanate, që është një aktivitet... A jam kështë si gara, kanë me konë? Po, gara babalorve është aktiviteti maj madhë i festivalit. Okay. Për muzikë që për mene... Qështë boba i vitit, a? Bash. Qështë e gara, dajtë të shtim pak... Kështë o boba, të bash. Kështë o boba, dajtë të shtim pak babalorët në gorsëm, duke të jemë kanë qefë, kështë... Si ti thu që kemi bo gara, dhe izëm pak ma shumë. Pikre Gora babalorve edhe kuzhina ose përgatitja ushqimit kanë me kanë aktivitetet prej orës 4 dhe i orën 6. Okay. Janë dy aktivitete më të mëdha, ku te gora babalorve babalorët kanë me hyn gor me njëri tjetrin se kush më shpejt pe kalon në stoz, e cila ka me pas okay. Mas pori me ndru pelinat e bebës. Hajde çto tregon apo? Janë nis me pelinat e bebës, kanë me kanë me i vendos teshat në tel, që thonë ana me i palu dot tesha. Okej. Okay. Edhe tani me vendosë qatë kukullën, vinë me ucek që është kukull, me vendosë në karocë edhe me i kalu dhe sfida me karocë, se janë din me arre vetit babalot që din me vozit, atëherë hajde vozitëm edhe karocën e fmis. Që kjo është prej gorës babalorve të përgaditja ushqimit, babalor kanë me pos mundësin me përgadit ata ushqim ose waffles për fëmijët e tyne, okay. Edhe bashkarisht me ullë me shiju që ato ushqim edhe me diskutim se qka ju dëk qysh apo ju pëlqen apo ju pëlqen ashtë amur ushqim mire, po, pikresht këto aktivitita merë pjesë vish babalor apo më përshemën këtu në kuzhin baba me djalin apo baba me vajzen apo qysh është tripi po, edhe babalor bashk me fëmijët e tyne më lirisht. Po për shembull kena një aktivitet për orës 12 deri në 4 që është nona vs baba, ku është inkuadruar edhe nona, okay. Ku është një farë lloj quizi ose sfide mes babës dhe nonës se kush po din informacione më shumë për fëmin. Dikush prej stafit. Dikush prej stafit i bën një pyetje se për shembull kur i ka dalë. Ti jam marr telefonat. Për të çitur kalendarin. Krejt kush po na dëgjoni, domethënë në Klan Kosova FM jemi të folur për një super ngjarje, festivali i babalorëve që do të mbahet këtë të diel në Prizren, edhe ndëgjoni këto çfarë gore ju pret, edhe hajdeni e keni mundësinë me tregu veten. Në fakt çka po m'pëlqen krahas të tjerave është që kemi mungesë të aktiviteteve të tilla me shku krejt familja, dikon me bëu diçka interesant, edhe po flasim një herë për këtë aktivitet edhe mandje në fund flasim pak edhe për këtë ndërgjegjësimin edhe pikërisht për babalorët. Është plotësisht e vërtetë se mungesa në vendin tonë aktiviteteve ku shkon komplet familja është që e kena vrejt që në sen edhe nashta që ju konë edhe njona pe arsye pëse jena knoq shumë në edicionin e parë se kena pos qëfar harmonie është kur është krejt familja bashk me një festival edhe krejt e përjetojnë një ngjarje. Nuk është kur të kthehen te shtëpia me i tregu fëmia babës ose nonës ju më konë me një aktivitet ose baba me nonën me i tregu fëmis kem me një darsëm se tjetër aktivitet rrallë që rrallë që marë në pjes bashkarisht është një eksperiencë që e përjetojnë krejt bashk edhe që aja na knasë shumë edhe thjesht është një memorie shumë e mirë edhe për fëmijët që ju më kanë me një aktivitet, ju më kanë me një festival ku ju më kanë bashkë me mamën edhe me babën. E keni një fotografi në kry. Sa ka qenë numri pjesëmarrësve vitin e kaluar dhe a u rrit numri si vjet kështu në grup ose a ka njerëz më aktiv që ja ka bërë interes te nga ty apo going? Kur në festivalin e parë u ka numri i madh shumë për shkak se kena ditë 10 familje. Menjëherë mas festivalit dytë edhe pse boll shumë jam unë edhe boll shumë jam unë komplet si staf me vullnetore, me ekip, me i numru, është thjesht vetë regjistrimi. Na që ka mundu me regjistru, e dim se kush merë pjesë. A ko outsider, a ko. Vinë njerës edhe po dojnë me marë pjesë. A bo ka lavlak, që kjo është ideja. Bash, a ta ka mush synen. Pikresht, vitin e kalium, me... U konë me 19 qëshorë, Festivali Babalorëve në qendër të Prishtinës i kina posë përmi 1500 familje të regjistrume. Okay. Dhe me thomë, veç u konë prej orës 9, vrejët dhe nora 7, po, edhe për ekipën u konë lodhje, po u konë shumë mirë. Për që të punë keni punu?
qëllu për mullot që atë dërët. Pse si vjetë në Prizren? Arsyeja me dollë pak për Prishtinës, se këto... Na si shëshri civile, aktivitetet më të mëdhaja kryesore gjithmonë i vendosëm në Prishtinë, është koncentrimi shumë i organizatave qeveritare, i donatorëve, krejt në Prishtinë, edhe tash në Prizren, i kena pas dhe opcion e hipodonja me dalë për Prishtinës, po ku? Edhe i kena po Marashi si një lokacion strategjik ku prej kejtë Kosovës shkojnë, ashtë avinë edhe për Shqipnisë ka një herë. Kështu që... Po dhe, dhe ai tripi me ardhë atje është një farë aktivitet i lojtë vetë, po. Veqë rruga, që kjo, dhe me toni eksperiencë krejtë familja bashkë. E keni kështu për shumë beteja epike, baba, vërsnana, kur rivaliteti përfundon me Umar? Sigur që përfundon me Umar. Qatu... Për këta nështë, për pjesë marsit po, po për qifti nuk i di. Po të regoj veç për juve, do me thonë si klak me Sova FM, si kena një kompani... Një kompani të sigurime, me kena për atë aktivitet të kontraktuar. Apo jam në gjëzër, është, nuk inkognito, është, diskret. Dhe dhe persona civil që cilën për rreth mundën me qene dhe. Për me mojnë sigurin në nivel. Unë ato gjokrat mund me shpërshirë. Është shumë interesant zim, knoqa e është këtë që i këni ndonë dy pjesë, po. Pjesën e parin këto gara që i përmene, po pastaj pjesa dy qarë. Pjesa e parë është nonave së baba, artë edhe zanate ku prind mënën me maru kësi dorës, bijuteri për fëmijët edhe kanë mi marë kujtim prej, kujtim prej festivalit. Është leximi librave ku ka më kanë një kënd ku mënën prind me ju lexu libra fëmijëve dhe marrin dhurata si libër si dhuratë. Pse unë gjithë i harroj qëtu katër aktivitetet e para në këtë. Dhe dy aktivitetet të tjera të cilat janë po aq interesante. Nonave së baba, artë dhe zanate, leximi librave është edhe ngjyrosja e fytyrave. Ngjyrosja e fytyrave, zakonisht e di në aktivitete ku ngjyrosen fytyrat e fëmijëve, gjithmonë prindve shkojnë i dërgojnë fëmijët, apo më janë ngjyros fytyrën, çështu s'po m'pëlqen, po m'pëlqen. E në festivalin e baballarëve kanë më pas mundsinë me ngjyros vet fytyrën prindve. Okay. Nëse nuk din, o nuk di me ka brushën, ka me pos antarë vullnetarë, stafit, që i një mojnë edhe i asistojnë, po thjesht puna ma e madhe për me ngjyros fytyrën e fëmis, ka me kondo me thonë prej prendve. Sigurisht me umënu me inkuadru sa ma shumë baballarët. E pjesa e dytë? Pjesa e dytë pra është festivali gara baballarëve edhe është ushime ose përgaditja e ushimit të kuzhina. Edhe më duke të zetë që kome posë dhe muzikë? Muzika ka me fillu në ashtë apë e orës 11 deri në ora 7. Na asë këto paketimin e setëv nuk e bojnë apo muzikë, shtë që muzikën këna me posë të kohën. Edhe për fund, kështo, apo ka halua që po hezitojnë me ardhë ose në jasë që po të shkru në privat, he, isha ardhë, po që është mja bo? E vërtit, ka edhe qata pikresht. A marë me më po dikur së ka tu? Me thonë drejten, në du me iftu krejt familjet edhe krejt babalart, kushdo që është të na dëgju, edhe ju që jeni që tashën kertu vëzit edhe në presionin e trafikut, po du me iftu të djelen. Hajdeni me gjithë familjen e juj, edhe a ka me pos lug, ka me pos lug. Se gjithë mund është ajë drojtja pritë se mos më lazdron fëmija, nuk po mëj me shku, nuk po mëj me majt në nënkon kontrol situatën, ka me pas knasi edhe krejt fëmijët lazdrohen, në plësisht nërmale, është qka jena me fatë në Marash e kena edhe kondin e fëmijëve shumë ofër, kondin e fëmijëve për i komunës Prizrenit, kështu që ato mundën me nejtë fëmija edhe më knash, e të njëjtë në ku edhe me shiu edhe festivalin, kështu që janë të mirë se ardhën, nuk ka di shka. Shkurt, se në fund, janë lënë të orës vetë, veç një shpejtësivi e formatat që mi ju kontaktu, që është tek? Po, është festivali babalarve vendi i hapën në Facebook, sit qendra për këshillim shërbime sociale dhe hulumtime në Facebook, Instagram, ku dhe që mundi me në kontaktu, po edhe nëse nuk në kontaktu, një jeni të mirë se ardhën edhe veç me ardhë, regjistrimi fillon prej orës 11:00 deri në 12:00, kështë që janë të mirë se ardhën. Për fund, masi po afrohen lojmet edhe unë duna me i falenderu shumë ata që na kanë bështetë, është unë FPA Zyra në Kosovë, Care International bashkë me Agencionin Austriak për Zhvillim,
edhe City normal si set komplet ekipën, po du me falenderu edhe vullnetart. Edhe Kadrin. Edhe Kadrin of Wars. Shokun ton të dashur. Edhe babalorët. Atëre babalorët gjithsesi. Shihemi, shihemi të dielën në festivalin e babalorëve. Ju do mos dëshmërisht të mundeni me garu, nëse nuk dëni me garu, veç merrni fëmijët, familjen edhe shkoni këqyrni ata që po garojnë. Gnashtë, ideja është mu mbledh krejt bashkë për një qëllim, me kalu një familje një ditë super bashkë. Faleminderit shumë rrëm për këto informata.